Jemi në një transmetim të drejt për drejt të breaking në Top News, si që kemi transmituar që nga ora 17 ka që një situatë mjaft e tensionuar gjatë ditës së sotme në hyrje të kuvendit, teksa pritet të zhvillohej seanca plenare pas javës së gjelbër ku deputetët do të diskutonin mbi problematikat, shqetësimet që kishin marrë nga elektorati gjatë takimeve në zonat e tyre, ka pasur përplasje të deputetëve të opozitës me gardën, për disa minuta kanë arritur të hynë dhe më pas kryeparlamentarja Nikola ndërpreu edhe seancën. Ndërkohë në këtë momente do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë sërish me protestën e opozitës që po mbahet jashtë kuvendit, tërë sekretari i përgjithshëm i rithemelimit Flamur Noka. Ndjekim. Numrin 2 me vdekje. Kjo s'mund ndodhë përveç se në organizatat kriminale dhe veç se në mafje. Vetëm mafja kërcënon me vdekje ata që devijojnë nga rruga e saj. Pra, sot u bë me dije që në Shqipëri nuk ka më pushtet, në Shqipëri nuk ka më shtet normal, por shteti dhe pushteti janë kthyer të gjithë në një organizatë kriminale. Ajo që tha numri 2 i organizatës kriminale ishte edhe fakti që ajo që ndërronin shqiptarët, ajo që luftuan të gjithë, ajo që e votuan të gjithë, që për të qenë një drejtësi e re, një drejtësi e njerëzve, një drejtësi e ligjit, jo, jo, ajo është shëndruar në një organizat tjetër kriminale, që mbulon gjurmët e krimit, që është duk gjurmët e krimit të organizatës kriminale që është përballë dhe që quhet qeveri. Sepse ajo që pretendonin të ishte drejtësi e re, është hanxhar në duart e Edi Ramës dhe të regjimit, vetëm e vetëm, për të sulmuar, për të nështruar, për të likuiduar opozitën, dhe kur jo për të luftuar krimin, kur jo për të luftuar korupcionin, as edhe krimin zgjedhor. Pse po e themi as edhe krimin zgjedhor? Sepse ajo organizatë kriminale që quhet SCAP, të parën gjë që bëri, sa po i socializua, mori dhe hodhi krimin e parë të dokumentuar elektoral që ishte dosja 339 dhe dosja 184, duke hedhur në kosh ato dy dosje që ishin krimi pastër elektoral që e pan shqiptarët dhe jo vetëm shqiptarët. Skapi dha një mesazh Edi Ramës: blerja votës, shantazhi votës, dhunimi votës janë të ligjshme, ndaj ti ecë për para se na kende. Ne dojmë opozitën, ne sulmojmë opozitën, i thanë, ne burgosim opozitën, po ty dhe organizatën tënde kriminale do t'ju mbrojmë. Shikoni që po bëhet me inceneratorët, numri 2 organizatës kriminale, bëri me dije që inceneratorët kanë pronarë. A i Tiranës ka Heron Veliajn, të tjerët kanë Edi Ramën, por drejtësia e Edi Ramës nuk e shikon, sepse misioni e saj është të zhduk provat e krimit të organizatës tjetër kriminale, t'i fshej ato, t'i mbuloj ato, duke lënë ca viktima në përburgje. A është kjo drejtësia që duam? A është kjo drejtësia që duam shqiptarët? A është ky shteti që meritojnë shqiptarët? Ne themi, po apo jo? Jo! Atëherë, ne jemi këtu për t'i thënë gjithkujt që ndjehet i lirë në këtë vend, gjithkujt që nuk pranon robrimin dhe pushtimin nga kjo organizatë kriminale, qohu, qohu të luftojmë së bashku, t'i kthejmë jo vetëm vetes tonë, por t'i kthejmë çdo shqiptari, t'i kthejmë tokën, t'i kthejmë atë dheun, t'i kthejmë lirin, t'i kthejmë shpresën. Ne duhet vrasim frikën, dhe kjo protest sot tregon që ju e vrat frikën, sepse Sali Berisha sot është i burgosur politik dhe asgjë më shumë. Është i burgosur politik për të faktet që ai denoncante dhe ishte kryetari i opozitës reale, por është edhe për një arsye tjetër i burgosur politik, sepse donte t'ju fuste frikën ju regjimi, duke burgosur Sali Berishën,
për të kërcënuar çdo qytetar që do burgosit. Ja ku jemi ne këtu i themi, nuk ka pranga për gjithë shqiptarët, nuk ka pranga për gjithë demokratët. Ne jemi këtu, do që jemi këtu, dhe asgjë nuk në ndalon, asgjë asë në ndalon në rrugtimin tonë, dhe i sa të kthejmë demokracinë në këtë vënd, dhe i sa të kthejmë pluralizmin e munguar, dhe i sa të kthejmë Shqipërisë dignitetin. Faleminderit dhe fitore, dhe tani të gjithë së bashku të shkojmë dhe të përshëndesim të burgosurin e parë politik të në Shqipëri, postkomuniste, liderin tonë Sali Berishën. Faleminderit dhe fitore. Mirë ndoqëm edhe sekretarin e përgjithshëm të rithemelimit Flamur Noka, pas akuzave të shumta që adresoi qeverisë nuk kurseu edhe drejtsinë e re, është një hanxhar në duart e kryeministrit Rama për të sulmuar opozitën, i bëri thirrje në fakt edhe socialistëve të bashkohen lëvizjes së tyre për të sjellë sipas asaj që tha Bardhi dhe Noka në rastin konkret demokracinë në këtë vend. Në këtë moment bëri thirrje për ta vijuar protestën pikërisht në rrugicën ku jeton Zoti Berisha, ish kryeministri, lideri historik i demokratëve, i cili që nga data 30 dhjetor është në arrest shtëpie, pasi është nën hetim i dyshuar si i përfshirë në aferën, të ashtu quajtur në aferën e kompleksit Partizani. A ishë e mbyllë, thatë më herët, do të konsiderojtë si më rëndësishmi, nuk ishte Zoti Bardhi në grupin e deputetve që mbajtën fjallën për para protestuesve. Ja pra ti këm gullet, dhe më dhe që këta janë bashkuar. Por kishte deputet të grupimit të Bardhit. Ata kanë qenë gjithkohës. Ata kanë qenë, Saljani gjithmonë ka pasur këtë lloj dyzimi të qartë, ndërkohë që unë prisja sot në këtë tubim që mbylljen ta bënte Zoti Bardhi, nëse do kishte një lloj, le të themi, adresimi ndaj këtij bashkimit, le të themi. Pati një komunikim për mediat, ku e bëri të qartë që as policia, as garda, pra me njerë pas i dolën nga seanca kuvendore, nuk do të ndalë lëvizjen protestën opozitës kundër regjimit të korruptuar të Edi Ramës, si që theksoj ai. Tani është e ko që i di bjem rotu dhe rotu. A e thasht e më përpara, që të protestos sot në Shqipëri është gjëja më normale në këtë botë, që këtu nuk ka më njerës që besojnë të politika dhe nuk duan më protestojnë, mjaftë shiko. Javën e kaluar kishtë të protestat fermerve në Francë. U blokuan autostratat, me traktor, me kamion, u blokuan, u ndezën goma, e ke parasysh dhe sa ata morën të drejtët e tyre. Këtu protestojnë 5 fermer në Fiera, ku di unë atë, dhe nuk u shkon asë edhe njëri tjetër që të bëti në shoqërojnë dhe nuk shqeqerë. Këtu nuk po nuk pati, le të themi, nga Vermoshi në kohën e Spol, një vetdije qytetare në lidhje me politikën dhe me politikat që duhet të ndjekin të vënd, të pak në harkun e 10 vjeçarit në vijim,